Këshilli gjyqësor do të prononcohet pas raportit për funksionimin e akmisit, premtoi njeriu i parë i këtij organi Zoran Karadzhovski. Çfarë do të ndërmerr këshilli do të kuptohet pasi anëtarët të cilët nuk kanë certifikatë sigurie të marrin atë dhe ta shqyrtojnë raportin i cili është përcaktuar si dokument rreptësisht konfidencial. Ne anëtarët të cilët kemi certifikatë, këtyre ditëve jemi duke punuar në mënyrë intenzive dhe do të duhet që të ndërmarrim diçka në mënyrë që të njoftojmë publikun se çka kemi ndërmarrë në lidhje me të. Pasi që në mënyrë publike ju bë pyetje ministrit dhe ai u përgjigj se ai raport është përcaktuar si material rrepsish konfidencial, anëtarët të cilët nuk kanë certifikatë sigurie presin që ta marrin atë. Komisionin të cilën e formoi Ministria e Drejtësisë pas vërejtjeve të Pribes vuri re mospërputhje në sistemin kompjuterik për renditje të lëndëve në njësitën e shkupit dhe në gjykatën supreme. Përjashtimi i gjykatësve nga ndarja automatike e lëndëve është bërë pa hartuar një vendim me shkrim, me urdhër dhe pa ndonjë arsye të qartë. Kjo gjë është bërë vetëm me nënshkrim të kryetarit të gjykatës dhe me telefonat në zyrën e dorëzimit në gjykatë. Por Këshilli Gjyqësor është në dilemë se si të veprojë pas iniciativave për shkarkim të kryetarëve të gjykatës së apelit dhe gjykatës supreme, por edhe gjashtë gjykatësve të tjerë, prej të cilëve kërkohet përgjegjësi për arratisjen e agjenteve Goran Gruevski dhe Nikola Boshkovski, të akuzuar nga specialja për përgjim jashtëligjor. Këshilli për verifikimin e fakteve, i cili i udhëhiqte këto iniciativa pas shpalljes së djeshme në gazetën zyrtare, tani më zyrtarisht nuk ekziston. Prandaj Karadzhovski paralajmëroi se do të kërkojë nga kuvendi shqyrtim autentik të ligjit me të cilin u shfuqizua Këshilli për verifikimin e fakteve. Me ju të podnositull në bara një. Paraqitës në lëndët konkrete nuk mund të thrasim pasi që sot ata janë të pensionuar. Nuk janë antar të këshillit për verifikim të fakteve, nuk kemi paraqitës të kërkesës, do me thënë, kemi dilemë juridike se në cilën mënyrë duhet i vazhdojmë procedurat e filluara në mënyrë që të veprojmë në pajtim me kushtetutën dhe ligjin. Këshilli gjyqësor duhet të merë të gjitha iniciativat e këshillit për verifikimin e fakteve. Bëhet fjalë për qindra ankesa, për të cilat njeriu i parë, tani më i këshillit të shfuqizuar për verifikimin e fakteve, Sasha Posevski, vërtetonte se Këshilli gjyqësor nuk duhet të shqyrtojë në mënyrë serioze.